Që ne kemi thënë që Zoti Kurti me Zotin Rama, përvarësisht afiliacionit ideologjik, kanë marrëdhëniet më të ftohtë që ka pasur ndonjëherë Prishtina dhe Tirana pak në to dy dekadat e fundit. Pavarësisht kësaj dhe që ka ndërprer jo vetëm ura bashkëpunim, por edhe ura komunikimi mes tyre normal, ka pasur një vizitë për shkak të festës së 28 nëntorit Zoti Kurti në Vlorë, Zoti Rama ndau një video ku dukeshin sikur marrëdhëniet ishin normalizuar, dukeshin të qeshur në krah të njëri tjetrit, megjithëse kjo ishte nga Zoti Rama, nuk kam nga Zoti Kurti të njëjtën gjë. Por pam në një deklarat Zotit Rama, jam shumë dakord me Zotin Spahiu që ishte evonuar absolutisht dhe ishte e vakët në raport me pjesën tjetër të reagimeve shumë të forta që vinin nga Londra, Washingtoni apo Bruxelli, por pam një reagim Zotit Rama vet, domethënë jo të ministrit të jashtëm, i cili ishte një reagim që në pak në dy vitet e fundit nuk e kishim parë, sa do i vonuar të ishte në raport me atë që ai e quajti dhe procesi i dështuar europian për normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës.